Thermuse, Gjegore Thermuse, Bushja e par, Bushja e par, Shkalla në milizim, Shkalla në milizim, Shënjestra, Shënjestra, 256, Këmsori, Bi Këmsori, Thermuse, Thermuse, Gjegore Thermuse, Gjegore Thermuse, Bushja e plot, Bushja e plot. Në kurrizim të poshë, këtë që në në djerë gjithë. Kusni! Majtas 1.20. Majtas 1.20. Më tepër 200 metra. Më tepër 200 metra. Vazhdoni dhe jeni. Orientues numër 3. Orientues numër 3. Djathta 0.40. Djathta 0.40. Gati. Tu. Mos të vesh fare. Direkt. Maj lësh un pak. Jo, e ngrir fare. Po këtu si je? To mirë. Por që të dhe të rritet fare me nërë mirë jam. Zdi ma ta mena, heq. Të të njëri një, zdi së shka fletë, zdi. Jo, të mëmë këto, ja. Po mirë, digjo. Se unë të... Ishin mbi 4-5 polit. Me dy autoblinda, dy pitgavera, dy lada niva. I thyrën dyrët, o borët, ashtë nëllot të shtëpive, në nëzërën jashtë neve vaznive, duke në lidhë me prongën, e në thjellën në borë, të në ra, për ndërë prejnë. Po të, të lutë. Pra, si duket, unë nuk kam qenë këtu. Unë... Po, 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 Ne nuk kemi luftën zitës, ne nuk do të shkaktojmë luftën, nëse Serbia do të shkaktojmë luftën, ne do të dimë të jabë matë përgjithë.